Gjatë gjithë periudhës që funksiononte bordi, që të kishim çmim një herë në ditë, një herë në 2 ditë, një herë në 3 ditë, u bën 6 ditë dhe çmimi nuk po lëviz më. Po tani, kush do e lëviz çmimin? Gega kam korrë vit për vit 118 hektar grurë. Kjo vitin me 44 dylym. Te Shefki Xheka kam korrë 40 hektar vit për vit. Shefkiu s'ka më. Kam korrë te këto italian këtu 100 hektar vit për vit. Kam korrë te Mëm Dinzarin në Cërrik 200 hektar gati vit për vit. Sot janë 30. Sot si jam fare, kam bërë 35 hektar vitin e kam mbyll. O nona, po jemi vend Ballkanas më, vend rakie. Pastaj bota ka ligje, hiqet për disa muaj ose vite, që janë këto ligje autoritare, si në kohën e xhaxhit. Po deputetët pse nuk u bë testi i alkoolit? Apo harova policin e blejnë se i del të shkretit të mbaj familje. Çmimi i naftës ka ngrirë që nga dita që qeveria shpalli mbylljen e bordit të transparencës, pra të funksioneve të tij, për shkak të normalizimit në tregun e hidrokarbureve, çmimi i naftës nuk ka ndryshuar më. Këtu, në pikat e shitjes, në distributorët e shitjes në pompë, nuk ka ndryshuar, sepse jashtë çmimi ka ndryshuar. Sot, për shembull, lexova një lajm në CNBC News, e cila lajmëronte se tregtarët që monitorojnë bursën bëjnë me dije që blerjet në avancë në të ardhmen, do me thënë për muajin gusht, të naftës crudo Brent kanë arritur në nivelin 75.60 ca dollar për fuqi. Është niveli më i ulët që nga data 27 shkurt, kur filloi konflikti midis Shteteve Bashkuara të Amerikës, Izraelit dhe Iranit. Ishim mësuar shumë qartë, shumë qartë, shumë qartë. Gjatë gjithë periudhës që funksiononte bordi, që të kishim çmim një herë në ditë, një herë në 2 ditë, një herë në 3 ditë, u bën 6 ditë dhe çmimi nuk po lëviz më. Bordi, edhe në kushtet e modelit të tregut që na kanë imponuar grosistët e mëdhenj, tregtarët e mëdhenj të naftës brenda vendit, të paktën kishte dinamik të çmimeve në treg. Në më të shumtën e rasteve në ulje dhe në pak raste në ngritje. Po tani, kush do e lëviz çmimin? Kush? Ky është problemi i madh me të cilin po ballafaqohemi, e nga i cili në momentet që funksionon bordi, dalim, lëvizim nga ky problem. Shqetësimi është ç'do të ndodhë tani. Pse tregu nuk ka më dinamik? Dinamikën që kishte në momentin që ishte bordi, që funksionoi bordi. Pse tregu nuk ka garë, nuk ka konkurrencë që të udhëheq çmime? Dhe është një problem shumë i madh. Besoj që do të gjenden autoritete që të përballen me këtë problem. Është i rëndësishëm. Treni mas kolës. Po sipërfaqet e Myzeqesë sot janë zero, janë zero. Të 100 lekë. Mos bëni video, mos bëni video, dedikoni njerëzve që janë ke festa këtu. Nuk është më festë kush vjen këtu. Kush vjen këtu ka hall. Kush vjen këtu nuk siguron më lekë të cilët ka vjedhur, sepse ka rënë sipërfaqet e vjedhjes me 90%. Sigurojeni fermerit naftën, sigurojeni kompensim, sigurojeni vlerat limit që t'i jepet se ka bajtë një 400 lekë. Ndryshe, njerëzit do falimentojnë dhe vit për vit do të jetë gjithmonë më pak. Jemi me brazerin këtu që të thot se sa me pak llave ju e dëgjuat dhe por si ka qenë sipërfaqet e Te it Gega kam korrë vit për vit 118 hektar grurë. Kjo vitin me 44 dylym. Te Shefki Xheka kam korr 40 hektar vit për vit. Shefkiu s'ka më. Kam korr te këto italian këtu 100 hektar vit për vit. Kam korr te Mond Binzari në Cërrik 200 hektar gati vit për vit. Sot janë 30. Sot, sot s'jam fare, kam bo 35 hektar vitin e kam myll. Me këtë ditë sot. Kjo si Sepse çmimi i grurit ishte 250 lekë, 270 lekë, mielli ishte 800 lekë kilja. Buka shitet 1500 lekë, hasi kile buk, tu tallet me bereqetin tonë. Dëgjojeni sepse kjo zotëria ka investuar në kombajna, kjo është ka një flot kombajnash dhe kjo është ta quajmë ajo jo me vjetër se kjo është super mjet, po ka mjete akoma më të rënda si pasojë e asaj që gjon që do investohen në bujqësi, do mileti për bujqësinë, qeveria për bujqësinë, Erdhëm në Italia këtu, e lam, ka investuar miliona lek dhe ja ku është. Lam me shtëpi me këta ni, erdhëm këtu, bomi gati çantat, shyqyr Zotit kemi shtëpi tonë, blemën, kemi punu, po çantat dhe kapën së shpejti se e shoh që kaq ka fund. Qeveria, thirrje, shikoje bujqësinë, mos u merr me festa për bujqësinë, të gjithë dhe dilni atje, s'kush del më bukur ma, mrapa ish zëvendës kryeministres, po dilni, dilni në terren dhe pyesni hallexhinjtë se si e kanë situatën e bujqësisë. Ka Shalqiri Burazeri këtu, edhe Shalqiri ka ngel në arët se ka rënë çmimi dhe nuk e nxjerr, vetëm për ta vjelur tani do më shumë lek se sa Tu më shumë lek atë ta vjeli se sa për ta për ta shitur. Kështu që edhe atje 2 hektar shalqi kam atje, se kam prek fare, po deshe ti të shikoni. Hajde hani shalqi kemi pa të lek hapur. pak se nuk ka as lek për ta vjelur se du më shumë lek. Jem hedh 14 milion lek me 2 hektar. Kjo është situata dramatike bujqësisë o njerëz. Kemi qumshin që me 700 lek qumshi, u bo 470 lek. Ndërkohë Një kile ujë, gjysë kile ujë në lokal bën 500 lek. Tu do një litër qumësh 470. Dhe të shkosh, shikosh, shikosh djathin sot se sa lek është. Djathi a 100% Nisë shtet. Nisë 100%. Nisë shtet vaj palme. Një kile e 300 gram djath duan 10 kile qumësh. Lumshin krahët. Ishtë pisllik komplet. Me, me 43 gradë që punon ky Burazeri këtu është i fortë. Jepini mundësinë këtyre njerëz se njerëz punëtor kemi, po s'kemi kemi shtet legend. Postova dje ndryshimet ligjore që ne bëm në kodin rrugor të Republikës së Shqipërisë. I votuam të enjten dhe natyrisht vendosa që t'i ndahem me ju. Ajo që më bën përshtypje është çfarë më keni shkruar. Realisht, janë gati 900 komente këtu. E të doja të lexoja disa për të kuptuar apo për të dëgjuar me zë se çfarë shkruani. Erion, hiq Ramën dhe kasën e korruptuar se këto ligjet se si të funksionojë shoqëria i bën edhe djali im 15 vjeçar. Shumë më mirë se sa ju, na lodhët me fjalë boshe. Shumë dakord me ndëshkimin e këtij fenomeni. Shyqyr që bëtë një punë. Por këta që do i ndëshkoni, do i fusni në dhoma hoteli me 5 yje, të quajtura qeli të klasit të parë? Ky tipi nuk e di fare që nuk ndëshkon me burg, heqim patentën për jetë. S'ka vend për qeli. Ky tjetri është këngëtar. Jepni dorëheqjen, s'dum asnjë prej jush me na dhon men. Tjetri, o nona, po jemi vend ballkanas më, vend rakie, pastaj bota ka ligje, hiqet për disa muaj ose vite, që janë këto ligje autoritare, si në kohën e xhaxhit. Po deputetët pse nuk e bë, pse nuk u bë testi i alkoolit? Apo harova policin e blejnë se i del të shkretit të mbaj familjen. Ndërhyn një tjetër edhe thot, ça shofer, ça deputeti më, deputeti është me shofer privat. Të enjten bëni mirë të jepni dorëheqjen, thot njona. Vazhdon tjetri, heqje patente mbase për 5 vjet, po jo për jetë. Ka njerëz që mbajnë familjen me patent. Shumë mirë. Tani kam një pyetje për ty të fundit, se ti ishe më seriozi nga të gjithë. Mbajnë familjen me patent apo me raki në gojë? Nuk kemi kërkuar t'i hiqet patenta atij që mban familjen. Po kemi kërkuar, kemi sanksionuar që t'i hiqet patenta atij që është tap në timon. Bëri mirë një grua që ndërhyri e tha që shikoni se në Francë nuk është 0.5 gram për litër, po është 0.3 gram për litër. T'i hiqet patenta për jetë për këtë gjë. Shikoni, doja t'ju kujtoja se mbase e keni harruar, ngjarje intensive shumë uh, këto ditë, po këto ndryshimet ligjore, si iniciativë e imja, e zotit Manja, e të tjerë deputetëve të Partisë Socialiste, u ndërmorën në momentin që uh, një i dehur shtypi dhe u mori jetën dy fëmijëve të mitur në Durrës. Dy fëmijëve të mitur në Durrës. Nuk e di nëse ai me makinë mbante familjen apo jo, po që ishte tap, ishte tap. E konfirmuar nga analiza në mënyrë të përsëritur. Ndryshimi që kërkon t'ju heqi patentën për jetë, pra të largojë nga rruga të gjithë ata që për herë të dytë kapen tap në timon, është jo vetëm logjik, po edhe i domosdoshëm, në sinkron edhe me modele të njëjta në vende të Bashkimit Evropian, po edhe më larg se sa Bashkimi Evropian. Nuk ka lidhje as me xhaxhin, as me komunizmin, as me autoritarizmin. Ka lidhje thjesht dhe vetëm me të qenit qytetar, para se sa të jemi ballkanas që duam raki. Kështu që, ndërpriteni këtë historinë e këtyre apo histerinë e këtyre mesazheve idiote dhe bëni një gjë, një gjë. Mos pini kur jeni në timon. Shpëtoni jetën tuaj, po mbi të gjitha shpëtoni jetën e atij tjetrit, për më tepër kur është fëmijë e që s'ju ka asnjë borxh, nuk ja u ka as shishen e rakisë borxh, nuk ju ka as të qenit tap borxh.